ky kontingent afganësh? Një qëndrim i përkohshëm në SHBA. Po, Armela, është një ti ke bërë pyetjet jashtëzakonisht të mira, po janë disa pyetje të cilat me sa di unë do t'i mundohem t'i përgjigjem, po do të thotë nuk kam ploti bëra disa. Mundësi, nuk kam mundësi domethënë që ti përgjigjem në mënyrë shtërruese sepse janë pyetje shumë gjëra, po janë me shumë detaje teknike. Dhe unë do mundohem t'i adresoj. E para punës, të evakuohesh nga një zonë emergjence nuk do të thotë automatikisht që do përfundosh në Shtetet e Bashkuara. Asnjëherë nuk ka qenë kjo pritshmëri, asnjëherë nuk është premtuar askujt që automatikisht do përfundojnë në Shtetet e Bashkuara me status do të thënë refugjati apo do të jepë green card-a dhe leja e qëndrimit e kështu me radhë. Domethënë mos harrojmë që janë në bazë të numrave që kam unë, që kam lexuar unë, janë diku 160,000 afganë, të cilët janë kanë kërkesa legjitime për të shpërngulur në Shtetet e Bashkuara. Por deri tani aktualisht prapë me sa kam unë informacione diku 76,000 janë procesuar dhe janë sjellë në Shtetet e Bashkuara. Ky është një numër relativisht i madh. Amerika është e madhe, por gjithsesi kërkon kohë procedimi i tyre, procesimi i aplikimeve, sepse nuk është vetëm çështja që ti do i thuash po t'jap vizën. Këta janë persona të cilët janë në pikë të hallit. Nuk kanë ku të vinë edhe ku të rinë. Kështu që do t'i gjesh shtëpinë, do t'i gjesh, domethënë do t'i japësh mundësinë që të integrohen nëpërmjet skemave të ndihmave sociale kështu me radhë. Dhe pikës e parë, çdo gjë duhet të kalojë nëpërmjet filtrave të Homeland Security, të departamentit të sigurisë që kemi ne këtu. Dhe procesimi i këtyre aplikimeve kërkon kohë. Pavarësisht se unë thash prej fillimit që për mendimin tim është zvarritur dhe nuk ka qenë një procedurë e cila duhet të ishte prioritizuar akoma më shumë për shkak të nevojave të këtyre personave. Por gjithsesi, evakuimi në fillim nuk do të thotë që këta do të përfundonin në Shtetet e Bashkuara. Ke rastin në Kosovë, për shkakun se unë nuk e përmenda me detaje. Po dhe Kosova ka individë të cilët janë procesuar dhe të cilëve nuk i është dhënë e drejta që të vinë në Shtetet e Bashkuara për shkak se kanë pasur probleme gjatë procesimit të backgroundit dhe kanë pasur flamur të kuq që janë ngritur. Dhe këta persona nuk do të lejohen, diku nga 16 nëse zgaboj me çfarë kam lexuar, dhe këta nuk do të lejohen. Pjesa tjetër janë duke u procesuar. Sa i përket pjesës tjetër, do të thënë të kostove, janë dy elementë këtu. E para punës, ke pasur një vizit aty të një antare të kongresit që është